Banorët e Patosit fshat janë ngritur në protest ditën e sotme. Mungesa e rrugës kryesore që lidh Patosin fshat me rrugën nacionale Fierbalsh, mungesa e ujit të pishëm, mungesa e kanalizimeve të ujrave të zeza, mungesa e rrugëve nga ullishtet në rrugë kryesore kanë qenë disa nga kërkesat e paplotësuara ndër vite që ngritën banorët këtë të shtunë në protest. Njerëzit e pushtetit vinë, premtojnë sa për të marrë votat dhe ikin e nuk kujtohen më, thonë banorët e këtij fshati. Sot e 33 vjet që qënë gjade, vetë me shtruar në Sokol Berleri, gjinë atë kohë dhe nuk ka dhenë dorë njëri. Për djeni, qeveria qofë dhe qofë përse, ka një filim që socialistja votoj këtë që popull, i gjithë për partijë socialiste, na 91-i deri më sot. Nuk e shven e fotografuat rrugën, nuk kalojnë dot makina, nuk da kalojnë dot njerëzit. Kjo është rrugë qendre quhet kjo që në pyll e del Kastic. Premtuan dhe shtrojmë, nuk e shtrojmë para majt se muar votat. Mbas majt do filloj rruga. Edhe ky fshat është shumë i telendisur. Çeshë gjatë. Edhe për rrugët e fshatrave që janë në për toka nuk hyn dot të vend të toka, ngrenë thasën me ple, me ullinj, me gjaj ngrenë kurrist, edhe i qojnë tek toka, sepse nuk janë gatër të hapet një rrugë. Fshati ka problem rrugët. Rrugën kryesore që lidhet fshati me rrugën automobilistike. Një, ka rrugën e varezave që po e ngre me itin kra. As uj, as gjak, kanë berë vetëm e kanë thurur, si kur të vdekurit u ben ku qedre do iknin, e ka, vetëm i kanë thurur, uj s'ka, se si lajnë sytë ata. Për po që e përsaj për ketë rrugës tokave, unë jam njëna banor kryesor që kam 30 vjetë që i ngre thasë të ullin të kra. Të flasi i tërë këj popull fshati, unë paguaj taksat. Dua shtet, jam taksa pagu si regut. Më hapë rrugën vla. Ne mi bërë për tikur në fshati, sepse nuk kemi asnjë kusht. Të pakën të hapën rrugët e fshatit, që është kryesoria se po vritemi njeri me tjetën. Një. Ambulanca që u fol pak më para, është në gjendje kritike, po dhe shkoni shikoni, myk, vetëm. Rruga, ne kemi probleme me toga, të ndeja kemi një kanal atje që na helë tëra me turinat, unë jam moshatar, nuk e pastrojt dot, apo këto, do gjerët që ka fshatit,